Përshëndetje, përshëndetje miqtë e emisionit Stop. Sot kemi dalë në rrugët e Tiranës për të folur pikërisht për emrat e rrugëve të Tiranës. Pra sa i njohin qytetarët ato? A u dini historinë apo thjesht i njohin si emërtime për t'u orientuar? Më ndihni. Ai një rrugët e Tiranës si orientohesh në rrugë? Jo të gjitha, po s'ka nevojë, un kam 100 vjet në Tiranë. Nga Tirana. Brenda nga Tirana, nga qendra fare. Më shumë e njoh me gjërat e vjetra se me gjërat e reja. Prapa pallatit Gurturës e kam shtëpinë. Unë me anë të diellit dhe Gurska, po Tiranë sot vazhdon se një fësir. Në çfarë rrugë jemi këtu? Do jemi në rrugës si tash. Se këtu është kryqëzim shumë i rëndësishëm zotri. Prandaj po them. Kryqëzimin se diun, po unë di që kjo është rrugë e liceut. Ç'ne Papa Gjon Pali 2 këtu për shembull. E ke menduar ndonjëherë për shembull? Jo, kam thonë, jo, logjik s'ka. Jo. Ka të bëjë me bashkëtesën fetare që janë vënë Ismail Qemari dhe Papa Gjon Pali 2 në një ndonjë të njëjtën kryqëzim apo jo? Tash Papa Gjon Pali është klerik. Ismail Qemali është anti. Rrugët kryesore i njoh, po më shumë orientohem me lokale si shumica shqiptarëve. Kjo rruga këtu çfarë rruge është? Rruga e Salës, si them edhe unë. Jam Sali Berisha. Po në të vërtetë është rruga Mustafa Matohiti. Po më qen se ka shpinë Sala dhe i thon rrugës së Salës. E njeh Mustafa apo jo? Jo Mustafa se njoh. Salën e njoh. Ti çfarë rruge jeton? Un vllazën Huta. E njeftë vlazë, kush është ky vllazën Huta? Vlezri Huta, si si njoh. Ça është ky? Çka ka? E kanë qenë dhe kanë marr rruga emrin e atyre. Kjo rruga këtu çfarë rruga është? Rruga Elbasanit. Se i ka vendosur të emër. Tu çon Elbasan direkt. Rruga Bardhyl ku është njëherë? Rruga Bardhyl e ke ku është Nazar Ullamia? Ke pas ku ke spitali? Do ngjitem kështu larg. Ta merrme të rrugës nuk kemi. Nuk kemi. Jo. Ato që i njoh janë rrugët që janë drejt qendrës ose kështu. Pastaj kemi Google Maps-in që orientohemi. Jo, orientohesh shumë kollaj me rrugë si ke? Si bjonde që jam jo. Me orientimin nuk janë shumë okej. Okay. Tani besoj e di çfarë rrugë jemi këtu. Po. Rruga? E Myslymshyrit. Pra pse quhet Myslymshyri? Kjo është pyetja. Këtë nuk e di. Tiranës është ky, me thon të vërtetën. Po çfarë ka bër ky që është zhvën emri? Asnjë gjë s'ka bër. Ta klikojmë një çfarë është Myslymshyri. Hajde. Vetë ja, ta hapim një herë. Hamalu angazhuan në Lançin në qytetin e Pezës duke rënë pas dëshmor. Okej, okay, dëshmor. Ka qenë dëshmor. Okej. Okay. Ka qenë Hamal u angazhuan në me Lançin e qytetit të Pezës duke rënë më pas dëshmor. E pra, Hamal pra. Jemi në rrugë Vasa Pasha. A që patriot i rilindjes. Po sheshi Wilson. Ata kemi për respekt amerikanëve. E dinë ata që ne... Ata s'do në di fare për atë punë, por nëjse.